Funksion të parandalimit të aksidenteve rrugore si dhe rritjes së parametrave të sigurisë në rrugë, Policia Rrugore Fier ka vijuar kontrollin dhe monitorimin e akseve rrugore nëpërmjet përdorimit të teknologjisë, kryesisht për sjelljen e kombësorëve në rrugët interurbane kryesore, në raport me normat e sjelljes për këtë kategori përdoruesish të rrugës. Kontrollet kanë si qëllim jo vetëm parandalimin e aksidenteve rrugore, por edhe sensibilizimin e kombësorëve për rëndësinë jetike që ka përdorimi i nënkalimeve dhe mbikalimeve në këto kategori rrugësh, të cilat për shkak të karakteristikave teknike dhe shpejtësisë së lejuar, në rast aksidentesh rrugore, mund të jenë fatale për jetën dhe shëndetin e kombësorëve. Policia Rrugore Fier do të vijojë kontrollet dhe vendosjen e masave administrative ndaj të gjithë kombësorëve që nuk respektojnë rregullat e qarkullimit rrugor dhe apelon për më shumë kujdes nga kombësorët, si dhe të përdorin mbikalimet dhe vendkalimet e dedikuara për kalimin e rrugës. Disa sekonda të kursyeera nuk vlejnë sa jeta dhe siguria juaj. Respektimi i rregullave të qarkullimit rrugor është një përgjegjësi e përbashkët dhe kontribuon drejt për drejt në parandalimin e aksidenteve rrugore. Siguria në rrugë fillon nga secili prej nesh.